Situata në spitale vazhdon të jetë e qëndrushme. Aktualisht në spitalin infektiv dhe Shefqet Ndroqi po trajtohen 174 pacient, 16 në terapi intensive, nga të cilët 6 pacient janë të intubuar. Në 24 orët e fundit, me gjithë përpjeket e mjekëve, e kanë humbur betejën me COVID-19, një 57 vjeçar nga Lushnja dhe një 74 vjeçar dhe një 83 vjeçar nga Tirana. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve.